Në Shqipëri do të nisë një aksion kombëtar për gjurmimin dhe mbledhjen e armëve, municioneve dhe eksplozivëve të grabitura nga depot gjatë trazirave të vitit 1997, duke përfunduar në duart e popullsisë civile, sidomos të grupeve kriminale dhe personave me rrezikshmëri të lartë shoqërore. Qeveria dhe kuvendi pritet të miratojë një amnisti për armbajtjen pa leje për të nxitur shqiptarët që të dorëzojnë vullnetarisht armët dhe municionet pa i ngarkuar me përgjegjësi penale. Amnistia mund të zgjas nga 6 deri në 2 vjet. Propozimi u artikulua sot nga deputeti i Partisë Socialiste Xhemal Qefalia në Komisionin e Sigurisë Kombëtare, gjatë mbledhjes ku po shqyrtohej një nismë ligjore për disa ndryshime në ligjin për armët të vitit 2014. A mendoni sërish që ne duhet insistojmë si parlamentar për të bërë një amnisti tjetër për dorëzimin vullnetar të armëve pasi rezultatet e amnistive të mëparshme thuajse kanë qenë inkurajuese. Dhe nëse mendoni po, zëja kryetare, në cilën mundësi, si mendoni ku mund të vendosim një amendament a një shtesë të tillë që të filloj edhe një amnisti tjetër për dorëzimin vullnetar duke bashkëpunuar dhe me autoritetet e pushtetit vendor. Propozimi u mirëprit nga zëvendës ministri i Brendshëm Besford Lamallari, i cili tha se këto fushata kanë rezultuar të suksesshme në të kaluarën. Këto fushata kanë rezultuar në fakt të suksesshme. Mos harrojmë që në fund fundit, pavarësisht objektivave që ne dhe pritshmërive që ne mund të kemi për sasinë e armëve të dorëzuara gjatë periudhës së këtyre fushatave, çdo armë në fakt dhe municionet të dorëzuara është në fakt një risk më pak në situatën e rendit dhe kriminalitetit në vend. Kështu që sigurisht çdo nismë e tillë e përmendim më herë dhe drejtori vlerësohet me shumë vëmendje dhe seriozitet nga ana e Ministrisë Brendshme dhe e Policisë së Shtetit. Zëvendës drejtori i përgjithshëm i Policisë së Shtetit Enver Dervishaj u shpreh se amnistia për dorëzimin vullnetar të armëve është përcaktuar tashmë në një strategji nga qeveria. Është një detyrim tashmë i përcaktuar dhe i miratuar nga qeveria që brenda së vitit 2021-2022 të mendohet të bëhet amnisti duke parë kushte specifike. Në vijim, komisioni do të vendosë nëse amnistia do të parashikohet në ndryshimet në ligjin për armët apo në një ligj më vete. Gjithashtu do të përcaktohet edhe periudha amnistisë ku me shumë gjasa mund të zhvendoset pas zgjedhjeve të 25 prillit 2021 për shkak të angazhimit të policisë për mbarvajtjen e zgjedhjeve. Nëse miratohet, kjo do të jetë amnistia e katërt në Shqipëri për mbledhjen e armëve. Amnistia e fundit ishte 4 mujore në vitin 2017, ku mblodhën 1604 armë zjarri të llojeve të ndryshme dhe mira municione. Aktualisht në duart e shqiptarve janë 325.000 armë zjarri në mënyrë të palishme. Në vitin 1997 janë grabitur 529.775 armë, 839.310.038 municione dhe 16 milion eksploziv. Në periudhën mars-qershor të 97-s janë grumbulluar 222.918 armë, 118.134.222 municione dhe 1.589.828 eksploziv. Ndërkaq, ndryshime ligjore që u miratuan sot në parim nga Komisioni i Sigurisë parashikojnë përjashtimin e personave me rekorde kriminale nga e drejta për të mbajtur armë zjarri me leje. Nisma ligjore forcon rregullat për mbajtjen dhe kontrollin e armëve të zjarrit.